Numëri viktimave nga koronavirusi në vendet e Balkanit është rritur gjatorve të fundit. Në Kosovë, një pacient ka humbur jetën të hënë në spitalin infektiv dhe ka rezultuar pozitiv pas vdekjes. 65 vjeçari nga Feriza i pësoj arrest kardiak, ndërko rezultati analizës për COVID-19 ka dalë sot. Numëri për gjithë shëmi jetëve të humbura në Kosovë rezulton në 4. Në Macedonin e Veriut, 5 persona kanë humbër jetën, duke e cuar në 26 numrin e përgjithë shumë të atyre që nuk kanë mundur të fitojnë betejën me COVID-19. Si pas statistikave, janë identifikuar dheri tani 599 raste me COVID-19. Greqia ka raportuar të hënë në numrin më të vogël të të infektuarve me koronavirusin e ri nga 12 marsi, duke dhe në shënja të ulljes e intensitetit të sëmundjes në këtë shtetë. Aktualisht rezultojnë vetëm 20 rastet të reja të të prekurve me sëmundjen COVID-19, duke cuar në 1755 numërin të infektuarve. Me gjitha Greqia ka numërin më të math të viktimave në rajon, ku diri më tani kanë humbër jetën 81 persona. Autoritetit kanë zgjatru masat e izolimit diri në 27 pril, të cilat do të zbatohen edhe për gjatë festës e pashkëve. Në Maltëzi janë registruar 6 rastet e reja të koronavirusit, me një numër të përgjithshëm 239 të prekurish.